Java e para fazës së dytë në Superligën Shqiptare ka nisur mirë për skuadrat e kreut të rënditjes. Në Niko Dovanë, Teuta ka fituar nga Shkumbinit me rezultatin e pasur 13-0. Tekniku Gugash Mangani debuton me fitore në krye të stolit të Dursakve, ndaj ish skuadrës së tij si futbollist dhe trajner. Sidoqoftë, në nivele të tilla nostalgjia nuk ka vend, pasi Teuta nuk e ka toleruar as pak skuadrën peqinase. Në ndjekje të Skënderbeut, Dursakët kanë përfituar nga rasti për të reduktuar diferencën në 7 pikë ndaj kampionëve në fushi. Goli i parë i takimit erdhi nga sulmuesi Daniel Xhafaj në 15 minutat e para. Fraksioni i parë i lojës do të mbyllej me këtë rezultat, ndërsa me fillimin e pjesës së dytë rikthyer te Fik Osmani dyfishon rezultatin duke shuar çdo shpresë të bardhë kalue për të marrë qoftë edhe një barazim në qytetin bregdetar. Për të vulosur takimin në 3-0 mendon përsëri bomberi Xhafa.